Gjilani dhe Ajvalia kanë treguar futbol të mirë dhe rastet të shumëta, por kjo nuk ka mjaftuar që rreth 500 shikues të mbledhur në stadiumin e qytetit të Gjilanit të shohin ndonjë gol. Takimi që vlente për javën 15 të Raiffeisen Superligës u mbyll 0-0. Ajvalia dominoi më shumë në fushë, sidomos në pjesën e dytë kur mbajti thuajse tërkuën skuadrën vendase në fushën e saj. Mirpo Gjilani trajneri Bilbil Sokoli krijoi rastin më ideale. Të parët kërsnuan mysafirët në minutën 16, kur Gens Hamiti arkon nga e majta për Semir Zenelin, cili ndodhët mirë për gjuan skaj portës së Fatën Malokut. Rallo vjen edhe vendasve të cilët përmes Besnik Krasniqit nga gjuajtja Alir Godosin shtyllën e majtë të Petrit Tahirit. 5 minuta më vonë punët kesëm për Ajvalin pasin betet pa Alban Dragushën e lënduar, që zëvendësua me lartë e minin. Largimi Dragushës nuk ju pengoj që në vazhdim të kryojnë dy mundësi të mira. Fillimisht Fuad Karabegu të në tëngoditjen e ti që nuk qëllën cokun, kurse një minut më vonë nga në Tarifaj nuk gjenë qëllimin e kërkuar pas harkimit të Gens Hamitit. Me shifrat pa gola, skuadra shkojnë në pushim me shpresën se tifozët do të sjellin golin e fitores. Në 45 minutat e dytë, Ajvalia dominon dhe kërkon më shumë golin e 3 pikëve, kurse Gjilani luan përmes kundërsulmeve. Pas një ore loj, mysafirët organizojnë sulm të mirë, por Granit Tarifaj që nuk i kishte ditën godet lartë mbi portën e Malokut. Ditën nuk i kishte as sulmuesi i vendasve Isai Minhaziri. Ai fillimisht godet drejtën e duart e Petrit Tahirit 15 minuta para fundit, kurse më pas humbi rastin më të mirë të ndeshjes. Asistues për të bëhet pikërisht Tarifaj Ajvalis, i cili rikthen nga bimë shtopin, kurse Minhaziri nuk arrin të mposhtë Tahirin. 2 minuta më vonë kartonet e kuqe i rikthehen sërish fanillave të kuqe. Është Besnik Krasniqi që ndëshkuat me kartonin e dytë të verë nga gjyqtari Bajram Gashi. Krasniqi me të kuqe ishte ndëshkuar në përballjen e fazës së parë me Ajvalin. Largimi i tij nuk i pengoi bashkëtorët që këtë krijuan edhe një rast përmes Arbor Shalës, por formula golin mbeti e ningëll pas minutave shtesë. Trajneri i Gjilanit Bilbil Sokoli mbeti edhe një herë pemë poshtër homologun e tij të Ajvalia Ismet Munishi, skuadra të cilit në javën e fundit të vjeshtës pret 389, kurse Gjilani ishte mysafir i Fernikelit.